Përshëndetje, atëherë si që kisha premtuar që do bëja një test, pra, në lidhje me pak a shumë që kam bërë deri tani. Kam bërë dy ushtrime me nyjet shquese, artikolo determinativo, dhe kam zgjeduar dhe disa folje, pra ato që ngatrohen, foljet e parregullta. Atëherë, inserishi l'articolo determinativo corretto davanti a ogni nome. Atëherë, kam zgjedhur pra disa fjalë, dhe kam do vendos pra njën e re atë që duhet. Peshe e para, peshk, il, lo ose lo me apostrof, kush është e sakta? Atëherë, e sakta është il peshe, jo lo peshe është gabim, as lo apostrof, pra il peshe. Il secondo, albero, që është pema. L'albero, si dice, sepse fillon me A, pa fillon me zanore, të gjitha fjalët që fillojnë me A, l'autobus, l'albero, se s'po më vjen ndonjë tjetër më në mend tani, pra të gjitha fjalët që fillojnë me zanore, marrin l apostrof. Vazhdojmë. Pra, il pesce, l'albero. Treshi, occhiali. Si dice gli occhiali, pra GLI. Gli, që kam shpjeguar dhe në video të tjera, kush i ka parë normalisht. Katra, la vita, si dice. Le vite, në rrasë se do ishte jetët e mija, po shumbo. L'articolo, pra, ajo që thash, regulli që thash që është l'apostrof. Gjashta, lo spazzolino, pra, lo është një regull tjetër në italisht që çdo fjalë që fillon me sa, e kam shpjeguar edhe në videot e tjera, para merr lo studente, lo spazzolino, edhe lo zucchero, pra fjalët që fillojnë me s, sidomos lo studente, lo svizzero, l'olio, l'incidente, i ladri, il fiore, lo scienziato, prap me lo, le matite, është në shumës, il dentista, la religione, l'incrocio, lo zucchero. Tjetra, prap, scegli l'articolo corretto e cercalo, pra, gjitha nyjen e saktë dhe rrethoje. Si dice lo zio, no il zio, è sbagliato, pra, lo zio, fjalët që fillojnë me s dhe me z, marrin lo, pra, nyjen lo. Li ci bën në shumës me dy i, li ci, quindi gli. Un albero perché inizia con consonante, më fal, inizia con vocale, pra albero, un albero, un apostrof albero. La cattedrale, la femminile, l'esercito inizia con vocale, quindi prende l apostrofo. GLI, gli articoli, quindi l'articolo në njëjës dhe gli articoli në shumës. Il generale, la generale është gabim dhe le generale është gabim, pra il generale. Un'associazione, inizia con vocale, quindi A, 9, 90, le ferrovie. Janë ndarjet pra në rrugë. Le ferrovie. Dieta. L'ufficio. L apostrofo. Më fal. Inizia con U, quindi L apostrofo. L'ufficio. 11. Un assenza. Un apostrofo. Di nuovo però. 12. I lavaggi. No GLI lavaggi, però i lavaggi. Dhe kam zgjedhuar disa folje të tjera, veç atyre që kam publikuar dje. Il presente indicativo dei più importanti verbi irregolari, però, e tashme dëftore e foljeve të parregullta, pra që ndryshojnë. Që fillojmë që nga folja avere, unë kam publikuar dhe në video të tjera, por ka shumë persona që e ngatrojnë. Avere, io ho. Tu hai, lui, lei ha, noi abbiamo, voi avete, loro hanno, con due N. Essere, io sono,
Tu sei, lui, lei è, noi siamo, voi siete, loro sono, con una N. Fare, io faccio, tu fai, lui, lei fa, noi facciamo, quindi C-I-A, cia, noi facciamo, e a regola c'è come spiegare me, scrogna i geni in video te para, per persona c'è nu che can di giuar dhe nu che can par. Është një video l'uso della lettera C e G in italiano dhe kam bërë prap një tjetër para disa ditësh, pra janë dy video. Noi facciamo, voi fate, loro fanno con due N. Il verbo dare. Io do, tu dai, lui lei dà, noi diamo, voi date, loro danno con due N. Andare. Io vado, tu vai, lui lei va, noi andiamo, voi andate, loro vanno di nuovo con due N. Io li so, li conosco a memoria, però li sto leggendo per voi. Ok, uscire. Io esco, quindi è un altro verbo, quindi è un altro verbo irregolare. Ogni foglia è tietere, pa regol. Io esco, tu esci, lui, lei esce. Noi usciamo, quindi fa S-C-I-A, scia, usciamo. Voi uscite, loro escono. S-C-I. Kam thënë, bën shi, shi. Së të e, bën shë, pastaj nëse merë a, ka, hë, pra bën ski, ske. Loro escono, salire, io salgo, tu sali, lui lei sale, noi saliamo, voi salite, loro salgono. Il verbo venire, io vengo, tu vieni, lui lei viene, noi veniamo, voi venite, loro vengono. Shpresoj t'ju ndihmoj. Nëse keni ndonjë koment, mund të më shkruani. Dhe nëse ju pëlqen videoja, bëni like dhe subscribe për të parë dhe video të tjera në vazhdim. Faleminderit.